Olti Curi ka publikuar një listë me personazhe të njohur të cilët thuhet se do të jenë pjesë e Big Brother VIP 3 në drejtimin e Ledion Liqës. Në listë ka emra si Romeo Vesha, Jul Deda, Eglacano, Drini Zeqo, Meriton Mjekiqi, Vesa Smolica dhe Roza Lati. Nuk dihet nëse lista ka dalë nga brenda stafit të Big Brother VIP apo është një tjetër që qarkullon nga grupe fansash. Për më tepër, le të shohim listën me emrat e personazheve që përfliten se do të jenë pjesë e Big Brother VIP 3. Ndërkohë kujtojmë se opinionistë të këtij sezoni do të jenë Arber Hajdari, që rikthehet në këtë karrike për të tretin vit radhazi, si dhe deputetja e Partisë Demokratike Orin Ebiaj.